Jemi rikthyer në studio pas reklamave, tani do të flasim për shëndet, do të flasim për hemorragjin nga hundët, cilët janë faktorët që shkaktojnë atë dhe si mund ta parandaloni. Momenti i një hemorragjie të papritur nga hundët mund të shkaktojë frikë, shqetësim dhe shpesh panik. Sipas të dhënave të ekspertëve, hemorragjia nga hundët në përgjithësi nuk është treguar si ndonjë problem serioz mjekësor dhe mund të trajtohet edhe në kushtet të shtëpisë. Ajo mund të zgjasë disa sekonda ose edhe disa minuta. Çfarë duhet të bëni në ato momente? Për të parandaluar gjakderdhjen duhet të provoni këto mënyra. Të mbani flegrat e hundës shtrënguar lehtë për disa minuta. Të vendosni mbi hund një kompres të ftohtë ose akull. Të qëndroni në këmbë, një pozicion që pakëson tensionin e gjakut në enët e gjakut në zonën e hundës. Nëse gjakderdhja pushon, nuk keni nevojë të kërkoni një trajtim më të specializuar mjekësor. Megjithatë, ka raste kur duhet të shkoni patjetër te mjeku. Kur është koha që të kërkoni ndihmë mjekësore? Nëse gjakderdhja nga hundët ndodh ndërsa merrni ilaçe për hollimin e gjakut dhe vuani nga pikësia e gjakut, atëherë duhet të drejtoheni tek një mjek specialist. Nëse vuani nga anemia, nga rrahjet e çrregullta të zemrës apo vështirësitë në frymëmarrje. Nëse fëmijës që nuk ka mbushur akoma 2 vjeç i del gjak nga hundët, duhet patjetër ta çoni te pediatri. Nëse gjakderdhja është e përsëritur, gjithashtu është me vend të drejtoheni mjekut. Duhet të shkoni në urgjencë në rastet kur gjakderdhja vazhdon për më shumë se 20 minuta, kur humbisni shumë gjak, kur keni vështirësi në frymëmarrje, kur keni gëlltitur një sasi të madhe gjaku që ju shkakton të përzierë, nëse keni pësuar një aksident dhe ju del gjak nga hundët. Çfarë shkakton gjakderdhjen nga hundët? Brendësia e hundës është e mbushur me enë gjaku tepër delikate, të cilat mund të dëmtohen mjaft lehtë. Gjakderdhja është e pritshme nëse ju i ngacmoni hundët shumë shpesh, i fryni hundët me shumë forcë, keni pësuar një lëndim në hund, dhe kur pjesa e brendshme e hundës përthahet si pasojë e ndryshimeve në nivelin e lagështisë dhe temperaturës. Dhe e fundit, pjesa e brendshme e hundës përthahet si pasojë e ndryshimeve në nivelin e lagështisë ose temperaturës. Tashmë, për mos të humbur asnjë pjesë të emisionit 7.5, mjafton vetëm të regjistroheni në kanalin zyrtar të Vision Plus në YouTube, duke klikuar në butonin këtu poshtë. Faleminderit edhe një herë që na ndiqni.